Një ditë para fillimit të vitit shkollor, Ministri i Arsimit dhe Sportit Evis Kushi ka uruar nxënësit dhe mësuesit duke u shprehur se do të ketë shumë projekte dhe nisma të reja. Një përshëndetje ngrohtë për të gjithë ju të dashur nxënës, mësues dhe prindër. Fillimi i vitit të ri shkollor sjell çdo herë emocion, gjallëri dhe kënaqësi. Ju uroj të gjithëve një vit shkollor të mbar e të suksesshëm. Disa nga rrisitë e këtij viti shkollor janë rritja e numrit të punonjësve psikosocial, mësues vendimës, oficerëve të sigurisë, zgjerimi i projektit Bëjmë detyrat e shtëpisë në 150 shkolla të tjera, formimi i 400 klasave sportive në 6 disiplina dhe programi veçantë sportiv për nxënësit me aftësi ndryshe. Edhe 235 kolegë të tjerë i shtohen shërbimit psikosocial në shkolla, duke e zgjeruar më shumë kështu shërbimin së bashku me cilësinë. Ky vit i ri shkollor do të na gjejë edhe më pranë fëmijëve me aftësi ndryshe. Ne do t'i mbështesim ata që të arrijnë potencialin e tyre dhe të integrohen në shoqëri. Këtë vit do të kemi edhe 250 mësues ndihmës më shumë. 70 oficer sigurie më shumë. Këtë vit do të jemi jo vetëm në gjimnaze, por edhe në shkollat nëntëvjeçare ku ka numër të lartë nxënësish. Projekti Bëjmë detyrat e shtëpisë zgjerohet edhe në 150 shkolla të tjera, që nxënësit tanë të përgatiten shumë më mirë. Këtë vit vim me lëndën e teknologjisë informacionit dhe komunikimit për klasat e para. Ngritja e laboratorëve informatik në 100 shkolla na motivon më shumë. Pjesë e ndryshimeve në vitin shkollor 2022-2023 janë edhe përfshirja e lëndës së teknologjisë informacionit dhe komunikimit në klasat e para, abetarja e re e unifikuar si dhe hapja shkollës së mesme për nxënësit e institutit të fëmijëve që nuk dëgjojnë.